Në Komisionin Zonal të Administrimit Zgjedhor nr. 70 në Pogradec, në përfundim të numërimit të votave për zgjedhjet e 11 majit, kemi këtë rezultat përfundimtar për gjitha subjektet politike që morën pjesë në të në Bashkinë e Madhe të Pogradecit. Koalicioni Partia Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë Madhështore morën 8.776 vota. Lëvizja Bashk mori 237 vota. Lëvizja Dheu mori 38 vota. Lëvizja Koalicioni Euro-Atlantik mori 355 vota. Partia Socialiste e Shqipërisë mori 14.178 vota. Koalicioni Nisma Shqipëria Bëhet mori 1.349 vota. Partia Aleanca Kombëtare Shqiptare mori 47 vota. Partia Aleanca Demokracia e Re mori 26 vota. Koalicioni Djathtas për Zhvillimin mori 177 vota. Partia Mundësia mori 747 vota dhe Partia Social-Demokrate arriti të fitoj 247 vota. Nga ky proces votimi në Pogradec rezultuan 1.364 vota gjithsej të pavlefshme.